Presidenti FIFA-s Gianni Infantino sot e ka vizituar Kosovën. Njeriu në parë të futbolit botrore priti kryetari i Federatës së Futbollit të Kosovës Agim Ademi së bashku me Komitetin Ekzekutiv të Shtëpisë së Futbollit Kosovar. Ai fillimisht bëri homazhe parashtatorës së legjendës Fadil Vokri, për të cilën deklaroi se e ka pasur mik të ngushtë dhe me të cilin ndërlidhet gjithë procesi i pranimit të Federatës së Futbollit të Kosovës në UEFA dhe në FIFA. Më pas njeriu i pari futbolit botroru prit me duar trokitje në stadiumin që mban emrin e legjendës Fadil Vokri, me çka njëherë është nga afër po ambientet e tempullit të vetëm në Kosovë që përmbush standardet ndërkombëtare. Më pas radha ishte për takimet me krerët e shtetit, fillimisht atë e pritën në zyre presidentja vendit Vjosa Osmani Sadriu në një takim ku diskutua avancimi futbolit por dhe infrastrukturës në vend. Infantino i shkoi në zyre dhe kryeministrit të vendit Albin Kurti, ku po ashtu tema ishte zhvillimi futbolit në Kosovë me theks të veçantë ai infrastrukturor. Pas kryeministrisë së bashku me delegacionin e tij në këmp jam mësy në zyreve të Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, ku i priti ministri Hajrullah Çeku, derisa krejt në fund koha ishte për takimin me të parin e komunës së Prishtinës për parim Rama. Ky i fundit pas takimit i adhuroi qelësin e qytetit, për të cilin ishte shumë mirë njohës zotri Infantino. For me, it is a great pleasure and a great honor to be here today in Kosovo and to meet with the president. Për mua është kënaqësi dhe nder të jem në Kosovë dhe të jem me presidentin e Federatës së Futbollit të Kosovës. Është një koincidencë se kur unë jam bërë president i FIFA-s, Kosova është antarësuar në të. U takua me presidentin, kryeministrin, ministrin dhe kryetarin e Prishtinës. Dua t'ju falenderoj të gjithëve për atë që po bëni për të promovuar sportin me theks të veçantë futbollin, me çka diskutuam se si do ta dërgojmë futbollin në një nivel tjetër. Sot është një ditë speciale për Kosovën. Sigurisht për neve edhe më speciale për komunitetin e futbollit, sepse ta kesh njërë në partë e FIFA-s, këtu do të thotë që nuk është e pakt. 52-vjeçari Infantino, i cili në krye të FIFA-s u emrua në vitin 2016, përmbylli vizitën një ditore në Kosovë pas qëndrimit një ditor pashtu edhe në Tiranë.